Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Dëborë, shi dhe temperatura deri në minus 1 gradë Celcius. Ju njohim me parashikimin e motit për ditën e sotme. Vendi ynë vijon të jetë në ndikimin e motit të vranet në pothuajse gjithë ditën. Parashikohet që vranësira të krijoj mundësira për shira të pakët dhe të izoluar në ultësirën përëndimore, ndërsa në zonat malore do të keqë faqe të flokve të borës, por gjithashtu gjatë ditës në territor priten edhe intervale me kthjellime. Temperaturat e ajrit do të mbeten konstante në mëngjes, por do të vijojnë të ulën në mesdit, duke u luhatur nga minus 1 gradë Celcius deri në 15 gradë Celcius. Era do të fryjë mesatarish me shpejtësi mbi 40 km për orë nga drejtimi inferior veri lindor, duke krijuar kështu dallgëzim mbi 3 ballë në dete. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.